Bashkimi Demokratik për Integrim reagoi se gjykata kushtetuese ka braktisur misionin e saj si institucion i pavarur që, siç tha, poronon themelet e barazisë ndërretnike dhe marrëveshjen e Ohrit. Në komunikatën për media nga BDI, thonë se zgjedhjet e ardhshme janë pasqyrim për barazi në këtë shtet, pasi shteti ju përket gjithë qytetarëve pa dallim. Bashkimi Demokratik për Integrim denoncon me shqetësim të thellë dhe indinjat të hapur sjelljen gjithnjë e më të hapur politike të gjykatës kushtetuese të Maqedonisë së Veriut, e cila jo vetëm që ka braktisur misionin e saj si institucion i pavarur, por është shndërruar në instrument të pushtetit për të rënuar themelet e barazisë ndëretnike dhe marrëveshjen e Ohrit. Deklaratat publike të kryetarit të kësaj gjykate që minimizojnë problemet ndëretnike dhe i paraqesin ato si mjet për qëllime politike janë jo vetëm të papërgjegjshme, por edhe thellësisht të rrezikshme. Ato synojnë të zhvendosin vëmendjen nga diskriminimi sistematik që ende ekziston dhe të mbulojnë ofenzivën institucionale kundër të drejtave të fituara me gjak dhe sakrificë, thuhet në reagimin e BDI-s. Nga BDI mëtej, thonë se gjykata kushtetuese nuk po fshihet më pas neutralitetit, ajo po vepron si zgjatim parapolitik i pushtetit aktual. Paralajmërimi se vendimi për ligjin për përdorimin e gjuhëve do të merret pas zgjedhjeve nuk është rastësi, por pjesë e një plani të mirë orkestruar për të ruajtur përkohësisht projektin e tyre politik tek shqiptarët, me përfaqësues pa legjitimitete që më pas për të goditur të gjitha arritjet e fituara përmes marrëveshjes së Ohrit. Zërat që prej kohësh flisnin për një marrëveshje mes qeverisë dhe gjykatës për ta rrëzuar ligjin pas zgjedhjeve, tashmë po marrin formën e faktit të kryer. Këto zhvillime zbulojnë një të vërtet të hidhur. Barazia dhe bashkëjetesa janë vënë në shënjestër nga vetë institucionet që duhet t'i mbrojnë ato. Zgjedhjet e ardhshme nuk janë më thjesht zgjedhje, ato janë referendum për gjuhën shqipe, për barazinë qytetare dhe për orientimin e shtetit ton. A do të jetë ky një shteti të gjithë qytetarëve apo një regjim i maskuar që përdor drejtësinë për të shtypur identitetin dhe të drejtat e shqiptarëve, thuhet në fund të komunikatës së BDI-s.